Autoriteti portuali Vlorës deklaron se ka një fluks pasagjerësh automjetësh e mallrash të përpunuara gjatë periudhës 5 mujore krahasuar me një vit më parë. Numri 2 i portit të Vlorës, Jona Hoxha, bën me dije se në kuadrë të sezonit turistik janë marrë masat për mirë funksionimin e shërbimeve për qytetarët. Përveç këtyre masave që janë thjesht portuale, domthonë të institucionit tonë, kemi marrë masa dhe me institucionet e tjera të cilën ndodhen në territorin e portit të Vlorës. Janë shtuar numri punojësve në terminal për të bërë më pas udhëheqjen e gjithë udhëtarëve që në çfarë drejtimi do të shkojnë, nëse kanë nevojë për një agjenci private për t'i marrë për t'i çuar në vendet ku ata vënë. Është bërë, janë marrë masat me policinë kufitare që janë shtuar poshtë bllokët dhe puna të ecë sa më shpejt në kalimin e vulave, mos krijohen problematika. Gjithashtu dhe masat me inspektorët e doganave të cilët janë gjithmonë në dispozicion për të përfunduar praktikat doganore sa më shpejt që njerëzit mos të krijojnë konfuzion. Për Vlorë mbetet ende me një tragjedi në linjën Vlorë-Brindizi, nga tre që kanë operuar në këto 3 vite, duke i hulur ndjeshëm të ardhurat në port, pasi trajlerat me mallra zgjedhin tashmë tragjedet me Greqinë dhe hyrë më pas në Shqipëri nëpërmjet kufirit oksor jugor ose zgjedhin portin e Durrësit për tush doganuar.